and its values linked to the rule of law. Here we can all French Conseil constitutionnel classic. In this context, that is not static, it was constitutional provisions to the change, possibly at a long time ago. That the recognition of technological progress is permeated by constitutional law. Ordinary law in the light of the Constitution is an imperative of today's hierarchical order, and in its assignment to the three powers ended by the Constitution is restored. This means that political decisions, politics with the Constitution, lies in the hand of the courts. International law and the interpretation of the Constitution should be rights, and in the light of the case law of the Strasbourg jurisprudence of the Constitutional Court. A special feature Më lejoni fillimisht të shpreh kënaqësinë që Gjykata Kushtetuese e Republikës së Kosovës mirëpret shtetet anëtare të Forumit Ballkanik të Gjykatave Kushtetuese për herë të parë pas themelimit të këtij forumi në tetor të vitit të kaluar. Një vit më parë, Gjykata jon kushtetuese u bë për herë të parë anëtare themeluese me të drejta të plota të një forumi asociacioni të gjykatave kushtetuese. Në vitin pasues, Gjykata jon kushtetuese është mikpritëse e këtij forumi. Jam thellësisht mirënjohëse që të gjitha gjykatat anëtare kanë respektuar dhe mbështetur iniciativën tonë për të mirëpritur forumin në Prishtinë, përfshirë simbolikisht me rastin e themelimit të 15 vjetorit të Gjykatës Kushtetuese të Republikës së Kosovës. Një solidaritet i tillë vjen edhe në dritën e punës intensive, por edhe mbështetjes së jashtëzakonshme përkundër vështirësive që Gjykata Kushtetuese e Republikës së Kosovës vitin që vjen të bëhet anëtare e barabartë e Asociacionit Frankofon të Gjykatave Kushtetuese dhe Konferencës Evropiane të Gjykatave Kushtetuese. Kjo është esenciale edhe për gjykatën tonë, por edhe për vetë misionet e asociacioneve të lartësekura, sepse sot në kohën kur vlerat themelore të demokracisë mund të jenë nënshtruar rreziku të erozionit, ndër tjera si pasojë e polarizimeve të skajshme politike e ideologjike, trendeve në rritje të lëvizjeve populiste, e pabarazisë së shtuar ekonomikeve dhe rreziqeve pasuese për të drejtat dhe lirit themelore, solidariteti dhe bashkëpunimi i shtuar i gjykatave kushtetuese është më i rëndësishëm se kur. Demokracia rrezikon të reduktohet në definicionin e saj më të ngushtë, në fuqinë e shumicës. Kjo për dallim nga definicioni që ngërthen demokracia kushtetuese, ajo që përcaktojnë kushtetutat tona, e qëndërzuar në liri individuale dhe ekuilibër të pushteteve të ndara, në fuqinë e kushtetutës, në fuqinë e ligjit. Sigurisht që ndërtimi një tradite konstitucionalizmi funksional është një proces i gjatë dhe në demokracitë më të reja mund të ngërthej edhe ridimensionimin e tërësishëm të forcave politike dhe pushteteve politike për t'u nënshtruar kontrollit të gjykatave kushtetuese në mënyrë që secili pushtet të funksionoj dhe ndërveproj në kuadër të përcaktimeve dhe kufizimeve kushtetuese dhe kjo për pasojë mund të rezultojë edhe në kontestimin e kontrollit kushtetues. Republika e Kosovës mbetet e angazhuar ndaj parimeve themelore të demokracisë, sundimit të ligjit dhe respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut, cilat janë mishëruar si vlerat themelore të rendit tonë kushtetues dhe janë vendosur në vetë themelet e shtetit tonë. Kushtetuta jonë është tejet unike ndër të tjera edhe për faktin se i mvesh presidentit të vendit një detyrë tejet të rëndësishme e substanciale. Detyrën për të garantuar funksionimin kushtetues të gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës. Kjo është ndër detyrat kryesore të këtij institucioni dhe gjatë këtyre viteve të mandatit tim jam udhëhequr çdo ditë nga kjo detyrë e shenjtë
gjatë ushtrimit të gjitha kompetencave. Në interpretimin e Kushtetutës, shkronjës dhe frymës së saj, gjykatat kushtetuese sot paraqesin institucionin kulmor. Ato bartin një mision dhe përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe, sidomos në demokraci të reja siç është Republika jonë, në garantimin, por edhe afirmimin e parimeve kushtetuese, të kushtetutave nga të cilat edhe ju buron legitimiteti. Siç thoshte me plot të drejtë gjyqtari Traja, një kushtetut ka kuptim vetëm atëherë kur ajo është baza dhe maja e një sistemi të drejtësisë juridik, kur mbrohet nga normat dhe aktet që e cenojnë unitetin e saj, pra kur ekziston një funksion garantues dhe kontrollues dhe një institucion i posaçëm që e realizon këtë kontroll, siç është gjykata kushtetuese. Lejoni të ritheksoj se Republika e Kosovës, përgjatë 16 viteve të ekzistimit të saj dhe 15 viteve të ekzistimit të gjykatës kushtetuese, ka dhënë një shembull jashtëzakonisht të mirë të sundimit të ligjit dhe në veçanti institucionet e Republikës së Kosovës kanë treguar një kulturë dhe përgjegjësi të lartë institucionale në respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, edhe pse ka plot raste kur nuk ju kanë pëlqyer. Duhet të jenë në përputhje me standardet e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut, gjë e cila është respektuar dhe vazhdon të respektohet, por po ashtu një argument shtesë pse Kosova e ka merituar dhe vazhdon ta meritoj të jetë anëtare me të drejta të plota në Këshillin e Evropës. Për fund, derisa po shënojmë këtë 15 vjetor, dëshiroj që të shpreh gatishmërinë time si Presidente e Republikës për të vazhduar bashkëpunimin me të gjithë ju në shërbim të Kushtetutës dhe të interesit të vendit dhe të qytetarëve tanë. Pa dallim, një demokraci dhe një kushtetutë mund të themi që ka pasur sukses të plot vetëm atëherë kur të gjithë ne që jemi qoftë në institucionet politike, qoftë në gjykata, përfshi në gjykatën kushtetuese, e kuptojmë se asnjëri, askush nuk jemi mbi Kushtetutën. Do doja të sillen vëmendje rolin e pazëvendësueshëm të gjykatave kushtetuese në mbrojtjen e demokracisë, të drejtave themelore të njerëzit, në sundimin e ligjit, në një shoqëri të shtetit të së drejtës. Ballkani është në zemër të Europës dhe ne ndajmë përgjegjësinë për të kontribuar për një Europë paqësore, më të bashkuar, më të fortë, më kohezive dhe më të drejtë. Duke shfrytzuar këtë rast veçantë mikpritjes nga gjykata kushtetuese e Kosovës, dëshiroj të sjell në vëmendje se aplikimi i saj për antarësim në konferencën e gjykatave kushtetuese evropiane është aktualisht në proces. Dhe se ky forum, në fakt, shërben si një mundësi për të evidentuar përkushtimin e Kosovës ndaj demokracisë kushtetuese, respektimit të ligjit dhe të drejtave të individit, çka janë në themel të vetë konferencës dhe gjykatave anëtare të saj. Last year, when we gathered in Sofia, we all declared our most sincere intentions to lay the foundations of a lasting organization of the constitutional courts of the countries from the Balkan region. I'm delighted that 1 year later, we are still very much dedicated to this purpose, and the forum is beginning to establish the working rhythm of a functioning, vital organization, as has always been my hope and true belief. As we come together, we are not just representatives of our respective courts, of individual nations or legal systems. We are guardians of constitutional principles that serve as the bedrock of justice, democracy, and the rule of law, the pillars of modern civilization. Our work ensures that the fundamental rights of the individual are upheld and the delicate balance between state power and citizens' freedoms is preserved. In this moment of unprecedented global challenges, marked by rapid technological advancement,
evolving societal norms and increasing demands for accountability and transparency, the role of constitutional courts is more probably never been more vital. The decisions we render have far-reaching implications not only for the legal frameworks of our respective countries, but for the future of human rights and democratic governance worldwide. The topic chosen for this year's annual meeting, centered around the evolutions in contemporary constitutional justice, is an ever-important subject which gives vast field for reflection and exchange of experience. I'm certain that during the panels we will hear very interesting contributions and will engage in vivid discussions. As we embark on these discussions, we should do so with the recognition that constitutional justice is not static. It is rather a living and breathing entity that adapts to the changing needs and aspirations of society. The Balkan Constitutional Courts Forum is holding its second meeting today in Pristina. This is an expression of a lively and open constitutionalism in an important and future-oriented region. Thank you very much for the invitation. It is a great honor and pleasure for me to be able to begin this conference with some reflections on the role of constitutional justice in today's constitutionalism. Constitutional jurisdiction is the engine of constitutionalism. When Charles Evans Hughes, the later president of the United States Supreme Court, said the much-quoted sentence at the beginning of the 20th century, "The Constitution is what the judges say it is." This documents the special significance of constitutional jurisdiction, which continued in Austria in 1920 with the emergence of a specific constitutional jurisdiction conceived by Hans Kelsen and which has consolidated and spread worldwide in the second half of the 20th century in the present day. Constitutional justice, whether in the original form practiced by the American Supreme Court as early as 1803 in the famous Marbury versus Madison case, or through special constitutional courts, is today an integral part of constitutionalism. Indeed, some say the highest perfection of the rule of law. Current constitutionalism is characterized by four essential tendencies, which it is the task of the constitutional jurisdiction in particular to clarify and to strengthen. These tendencies are, first, the individualization, second, the constitutionalization, third, the internationalization, and fourth, the differentiation of the exercise of power in a horizontal and a vertical sense between public and private actors.